Opozita jashtë parlamentare shkoj sot në tryezën e reformës zgjedhore me disa propozime mbi financimin e partive politike, mbi kuotat gjinore dhe përcaktimin e periudhave zgjedhore, ndërsa opozita brenda parlamentare propozoi rregullat e reja për të lehtësuar mbajtjen e referendumeve. Përfaqësuesit partiak kanë dakord që një në tre kandidat elektoral të jetëzojnë, që zgjedhjet të mbahen në një muaj të pranverës ose një të vjeshtës, dhe që financimet private të partive politike të reduktohen me ligj duke shtuar fondet shtetërore për të larguar partitë nga korrupsioni politik. Kam dakord që të kemi financimin miks, ku do të ketë një financim nga paraja publike, nga qeveria, dhe pjesa tjetër nga donacione private, por duke ulur në mënyrë drastike nivellet që janë sot të raportit 1-10 për ta ulur atë në një raport më të pranueshëm që akoma jemi duke diskutuar. Njëkohësisht qeveria ka marrë përsipër që të shtojë pjesën e financimit publik, pra të shtojë vlerën totale që do të jepet për fushatën e arshme zgjedhore, në mënyrë që të rritet pesha dhe financimit publik. Opozita propozoi ulje në minimum të financimeve private ndaj partive politike, forcimin e transparencës, verifikimin e financimeve dhe ndëshkimet për shkelësit. Një nga propozimet e opozitës është edhe përjashtimi privatve që financojnë partitë politike nga tendrat, koncesionet dhe kontratat publike. Opozita propozoi që financimi nga privati të jetë sa gjysma financimit nga shteti, i cili nga ana e vet angazhohet të paguajë më shumë për të mbajtur partitë. Aktualisht ky raport është 1-10, pra partitë lejohen të marrin financime private 10 herë më shumë se sa financimet publike. Raporti i ri nuk është vendosur ende nga tryeza, por qëllimi i gjithëve është ende ku të ngushtohet sa më shumë. Synimi kryesor i Yni si opozitë ka qenë pikërisht ai reduktimi në mënyrë drastike i financimit privat dhe i shpenzimeve në fushata zgjedhore në mënyrë që të pastrohet politika dhe fushata nga ndikime të paligjshme dhe interesa të paligjshme që vinë dhe penetrojnë në fushatë nëpërmjet financimit. Projekt ligji sjell nga opozita shton mekanizma shtetëror për kontrollin e shpenzimeve në fushata me qëllim që të ulet përdorimi i parave të pista në zgjedhje. Takimi tjetër është pas 2 ditësh dhe ai vlerësohet si më i rëndësishmi nga pjesëmarrësit sepse ka të bëjë me fshehtësinë e votës. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.